Malësia e madhe është e vetmja bashkinë në të cilën vijon të numurohen votat për kryetar. Tashmë ky proces i cili nisi në orët e para të mëngjesit të SHN-s, ka përfunduar në të gjithë Shqipërinë përveç kutive të komunës Shkrel dhe Qendër, të cilat ndodhen në Malësinë e Madhe. Megjithatë, ky rezultat i cili deri tani ka në avantazh kandidatin e Aleancës së Majtë për Malësinë e Madhe, nuk pritet të ndryshojë asgjë në mënyrën se si është ngjyrosur harta e Shqipërisë. Dukshëm koalicioni i Majtë ka fituar shumicën e Njësive Vendore përballë koalicionit opozitar. Ndërsa e ndarë në përqindje, Majoranca ka fituar 72% të Njësive Vendore, opozita 24.5%, ndërsa Bashkia e Finiqit është fituar nga Mega. Brenda kampit të shumicës në 44 bashkitë e fituara, të cilat kanë shpallur rezultatin final, Partia Socialiste ka fituar 32 bashki, pasi të tjerat janë të shpërndara tek aleatët e saj. Nga 15 bashki që Lëvizja Socialiste për Integrim kishte kandidat, arriti të fitojë 9 prej tyre, por betejat për qytetet më të rëndësishme në këtë zgjedhje LSI humbi përballë Partisë Demokratike. Bashkia e Kuksit apo ajo e Lezhës, që më herët drejtoheshin nga LSI dhe që rikandidonin krerët e tyre, Partia Demokratike arriti të përmbysë rezultatin dhe të marrë drejtimin e tyre për 4 vite të ardhshme. Edhe Bashkia e Vorës u fitua nga opozita me një rezultat të ngushtë. Një zonë tek e cila pritet të vijojë ende betejë pranë organeve të drejtësisë pasi LSI pritet të ankimojë rezultatin. Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet, e cila u bë pjesë e koalicionit majoritar përpara zgjedhjeve vendore, kishte kandidatët e saj në 3 bashki. E mbështetur nga Aleanca për Shqipërinë Europiane, PDU fitoi 3 bashkitë ku garoi në Rogozhin, Peqin dhe Konispol. Partia Demokratike mori vetëm 24.5% të bashkive, ose thënë ndryshe 15 bashki që do të drejtohen nga opozita për 4 vite të ardhshme. Demokratët arritën të ruajnë disa zona, siç është Kamza, Vora, Tropoja, apo edhe Shkodrën ku Voltana Ademi shkoi drejt fitores. Por gjithashtu demokratët mundën të fitojnë Njësi Vendore që nuk kanë qeverisur më herët, si Pogradeci, Përmeti, Prenjasi apo Mallakastra. PPDN-ja nuk arriti të fitojë asnjë bashki në këto zgjedhje, ndërsa Mega do të drejtojë Bashkinë Finiq për këtë mandat.